Tani, si se është puna tani? Ky ka 20 vjetë kë shefi qeverisë të gjysmës Shqiparve, se që Tirana ka 1 milion banorë, ka gjysmën e Shqipërisë. Do me të në një farë forme, ky është kryeministri gjysmës Shqiparve për 20 vjetësh. Një individ që ka vetëm 9 klasë shkollë, dhe asë tufën nuk e ka letua koma. Ka gjithë jetën asë një fratësi, asë i gjë. Vjedh kohën, vjedh jetën, vjedh ajrin, vjedh orën, vjedh çdo gjë. Tani, stop. Qa kemi? Kemi një qytet me zetar, me 1 milion banorë, afër detit dhe afër pjeshkës. Kontra të mrekullueshme, si ka mundësi që këtë qytet nuk është fest çdo ditë? Bëhet çdo gjë, rritet çdo gjë. Shif çfarë njerëzish super të bukur të gjithë. Nga i pari ke i fugit. Stop. Nuk ndodha asgjë në qytetin tonë të mrekullueshëm. Në qytetin tim 800 vjet e funit, e kupto? Kujtes një loke, klubi në emës atje, e kupto? Edhe, kujtë pra po, i gata, shi frama, i gane të që. Pa shra, kryshin i gane. Ta shi, ka 20 vjet, 20, një aft të fem vetëm minimal. I pa aft, i pa orientuar, i pa leduar, i pa leduar është ti. Asë një tekst nuk ka ti, ti vëtë vlasë të poshtra, si presione, stresi, pas nga ignoranti. Asë një fjallë, asë një tekst, asë një kontrept, asë një do, një zetë jetë. Të shi, një gjerë, stop. Një gjerë të fesha, stop, të shi. Në 1 milion vjeta, që jetojnë këtu, ka të paktën një 2000 artist natural. Ja këta që i ka për zoti, që i ka dhënë dorën, për pikuar apo instrumentat. Janë 2000 artistë që të diton që i shtip kë shërmata. I shtip kë. 2000 vjeta i shtip kë, se do ishte qytetin fest. Ishte qifon qytetin fest për 2000 artistë. Tani, nuk durot mo, do në duruk të pasht, të shtip jetën, shtip kohën, shtip vjesin, pas një loj lidhje, pas një loj rejtimi, pas një loj pësimi, që pionerë një të kodë e mes, që ka shtetë në këse të dishin, a e absurd, bëkon jetën, 2000 artist, nuk du me dita së kullat, ku janë këto 2000 artist që ka përku ky, që du ishe qështë qytetin fest, ik të shtit, rama ik, idioti muzikë.